Në bashkinë e Korçës është prezantuar iniciativa Bashkia Mike e Fëmijëve, e cila vjen si një bashkëpunim me UNICEF. Bashkia aplikuese e kësaj iniciative angazhohet për të përmirësuar jetën e fëmijëve brenda juridiksionit të tyre, duke realizuar të drejtat e tyre siç janë artikuluar në Konventën e Kombeve të Bashkuara për të drejtat e fëmijës dhe më specifikisht në nenet kryesore, janë interesi më i miri i fëmijëve, mos diskriminimi, zbatimi i të drejtave, pjesëmarrja dhe pronësia, jeta dhe mbijetesa si dhe respekti i zërit të tyre. Projekti vetëm që ne bashkëpunojmë me UNICEF-in është padyshim projekti më i madh, por kemi dhe disa eksperienca të tjera pozitive të bashkëpunimit me këtë organizatë të rëndësishme të kombeve të bashkuara, duke filluar nga bashkëpunimi për të mbështetur grupet caktuara familjesh në periudhën e pandemisë. UNICEF-i ka qenë një prej organizatave ndërkombëtare që na është gjendur dhe na ka përkrahur dhe na ka mbështetur. Apo dhe projektet tjera, si që është projekti që lançuam para disa muajsh tek ambientet e bibliotekës të rejtë qytetit, projektin bibliotek, i cili synon jo vetëm të afrojë fëmijët edhe të rinjtë me teknologjinë e informacionit dhe të komunikimit, por dhe të krijojë ndërgjegjësimin e nevojshëm të vetë fëmijëve dhe të rinjve, por dhe të prindërve të tyre, për ruajtjen apo për sigurim që duhet të kemi, sidomos fëmijët, në kushtet e lundrimit në këtë hapësirë informative si që është internet. I pranishëm për prezantimin e kësaj iniciative ka qenë dhe drejtori UNICEF në Shqipëri, zoti Roberto De Benardi. Unë nuk vinë në Korçë vetëm si përfaqësues i UNICEF, por jam shumë i lumtur që vi si një qytetar i thjeshtë, sepse më pëlqen tepër ky qytet. Ndaj dua t'ju rifalenderoj për të bashkëpunim të mirë me UNICEF dedikuar fëmijëve, që janë e ardhmja jonë. Ndërsa dua të theksoj se për mua është një ditë e veçantë pasi sa herë kam qenë i pranishëm këtu. Jam mirëpritur nga kryetari dhe stafi i tij, por nuk isha njohur më parë me Këshillin Bashkiak, ndaj ndihemi nderuar që jam i pranishëm këtu. Kjo iniciativë ka për qëllim të ndihmojë Bashkinë e Korçës për të integruar planet vendore, çështje që ndikojnë në jetën e fëmijëve, ngritjen e strukturave që sigurojnë përfshirjen e zërit të fëmijëve dhe angazhimin e aktorëve të tjerë vendor në këtë ndërmarrje. Prezantimi i kësaj iniciative u bë gjatë mbledhjes së Këshillit Bashkiak, ndërsa më pas është nënshkruar marrëveshja e bashkëpunimit nga përfaqësuesi i UNICEF dhe kryebashkiaku i Korçës.